Rikthehemi përsëri në studio pasi që edhe ndoqëm fleshin orës 9:05, në ndërkohë informuat më konkretisht rreth asaj që po ndodh në vend, botë, rajon sport, art dhe kultur. E në ndërkohë edhe siç ju paralajmërova, nuk jam vetëm në studio, do të shtjellojmë një temë mjaft interesante, është psikologjia në fokus sot, së bashku me mua në studio është Behçet Nureddini dhe Admir Curri, student Universitetit Shtetëror të Tetovës, dega e psikologjisë. Më konkretisht me to do të flasim se çka do të thotë psikologjia dhe gjithçka më tepër. Unë ju lë në vazhdim që të na ndiqni dhe të informoheni më tepër se çka do të flitet në studio. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ju faleminderit për ftesat të cilat na keni bërë dhe ndihmën të nderuar të cilët jemi në këtë emision. Më konkretisht do ta fillojmë me emisionin me një pyetje e cila ka të bëjë me psikologjinë. Kush nga ju do të na tregon se çka më konkretisht nënkupton psikologjia? Para se të fillojmë të japim përgjigjen, unë do të kisha cek njësi elaborim rreth psikologjisë, se çfarë na thot psikologjia, po ashtu edhe për emisionin të cilët e ndjekin. Psikologjia është shkencë e cila mirret me sjelljen dhe njohjen apo kognicionin nëpërmjet vëzhgimit. Psikologjia është shkencë dhe cila është po ashtu realisht magjepse për në prekën çdo sfidë të jetës sonë. Po ashtu rreth psikologjisë kemi të bëjmë edhe me psikologun i cili tregon për historinë e psikologjisë. Psikologu i parë Hermann Hebbinghaus thotë se psikologjia ka të kaluar të gjatë por histori të shkurtër. Me gjithë këtë, në njeriun primitiv në kohën e lashtë të vjetër, nuk kanë mundur të sqarojnë dukurit, si kurse halucinacionet, percepcionet dhe iluzionet. Nga ato, kanë filluar të i bënë hulumtimet dhe kanë ardhë në përfundim se gjithë shka ka shpirtin e vetë dhe se është një bota anon nga një anëshmëri e quajtur animizëm besimin në Zotë. Po ashtu, kemi edhe filozofin kroat nga të cilët janë bërë shumë të them janë përfolur se kush i pari e foli fjallën psikologji vjene përfundim se ishte filozofi kroat Marko Marolić. Po ashtu të ndërlidhemi se qëfar nga të regon neve psikologjia. Psikologjia është shkencë e cila në trajton se si ne ti harojmë brengat tona, si të balafaqojme me jetën në realitet, si të mund të realizojmë një debat mes dy palëve apo në grupin, po të themi më konkretisht si të menaxhojmë një shoqëri, të i pranojmë mendimet e tyre apo të mos kundërshtojmë. Po ashtu edhe na tregon se si ne të bëhemi nga të regon se si ne të bëhemi në ambientin ku ne gjindemi qëfar reagime apo qëfar refleksa mund të jemi që të mbrohemi si loj sigurie nga ajo. Kjo në kupton që psikologjia është një fushë e gjerë mbi cilën ne do të diskutojmë edhe shumë gjatë. Në ndërkohë, dua që ta bëj një tjetër pyetje. Nëse një fëmijë apo i rritur viziton psikologun, kjo në kupton që ai ka probleme mendore? Pas që shumica të këne perceptojnë në këtë aspekt vizitën të kënjo psikolog. Po, ka të rilime se, mirë po, këto më konkretisht dëshkoj të bëjë si ndarje, të theksoj di shka më te për fëmijën dhe për të rriturit. Se, pa morë parasysh dukurit nuk janë të njëta në jetë cilet mund të hasin faktort të cilet në balafaqon njëta. Nëse një fëmijë, pa mërë përësisht si rekomandim për gjitha to që janë nëna, apo të them prinder, nuk duhet të thotë se nëse ne vuajmë nga ndonjë së mundje, apo sigur se vetë psikologjia ka qërgullimit mentale, ka të bëj me mendjen, psikën e njeriut, nuk duhet të thotë se ne të mos kontaktojmë me psikologun, apo psikiatrin, pa mërë parasysh, ne duhet të jemi në kontakt me të dhe të
qojmë hallin, të shikojmë se fëmiu jonë gjatë fazat e zhvillimit, si stadet e saja, si mund të i zhvilloj. Po ashtu të rriturit, mund të them se jeta të balafaqon me lloj-lloj sfide. Kemi çrregullimet mentale, të cilat përbëjnë, janë shkak apo pasoja, ankthin, fillimin e thellë të frymarrjes, nga ajo mund të edhe lojrat e fatit, mund të na çojnë deri në depresion, të mbyllim veten tonë, të minjanojmi apo të distancojmi nga shoqëria, të mbyllim veten, nga ajo mund të paraqitet edhe skizofrenia, quajtur si sëmundje e ftovje emocionale. Mirë po, pa marë parasysh se neve a përballemi me sëmundje, apo jo, duhet të paraqitemi të psikologu që t'i sqarojmë më letë dhe të vazhdojmë jetën tonë normale në realitet. Në vendin tonë pothuaj se vizita e psikologut është një temë tabu. A mendoni se vizitohet mjaftueshëm ose sa do pak vizitohet psikologu? Do më thonë, në kote fundit, kjo temë ka filluar të zbehet, se për arsye se njerëzit kanë filluar të lexojnë bollshëm literatura të psikologjisë, dhe kjo ka bërë që të kenë një mendim më ndryshe, se te psikologu nuk shkohet vetëm ato të cilët janë të sëmurë mendor, po gjithkohësh. Për shembull, në kohrat më hershme, nëse një prind ka dërguar fëmijën e tij në psikolog, ai fëmiu është konsideruar sikur i çmendur. Po kjo tash nuk ndodh, dhe në shoqërinë tonë psikolog ndihen si njerëz të dijshëm, dhe ne si studentë të ardhshëm të këtij drejtimi jemi të detyruar ta mbrojmë këtë proces në të ardhmen. Sa mendoni ju, është në nivelin e dur shërbimi psikologjik në përshkolla apo ka mangësi të saj? Të themi të drejtën, nevoja është e madhe, mirë po shërbimi është shumë i dobët, të themi shumë pak kontribojnë, sikur se vetë fjala, roli i psikologit është një, sikur se ne të jemi të drejtimit të psikologjisë, luan në rol shumë të rëndësishëm, e ndihmë dhe e shojmë se qëfar pun mund të kryej një psikolog. Sidomos ai psikolog i shkollave të fillore, se baza e një kuadre të mirë, të nxjerrim një kuadre të mirë të nxënësve, duhet jetë dhe pikërisht një psikolog profesional të jep mundin e tyre në mënyrë të moralshme dhe të jeti palodhshëm. Nga para sa të ndjejmë dhe të shojmë se qëfar ka të bëjë psikologjia, kishim përbalje me loj-loj thashethemish, cilë thosh nuk e konsideroshin asgjë punën e psikologut. Mire po, arritëm në përfundim se është shumë e vërtet dhe është një botë kritikisht në vete çështja e psikologjisë. Mire, nëse ne arim të inkuadrojmi dhe të japim mundin në këtë lëmi, pa dishim se do të kemi edhe arritje të qëllimeve tona. Si ato nëzënzve, po ashtu do të jemi edhe shumë profesional për shkollën cilën do të posëdoj. Në përshkolla fillore dhe të mesme, zakonisht psikologët i ofrojnë arsimtarët ose drejtorët për të komunikuar më tepër me nxënës. Kjo në kupton se duhet që vetëm nxënësit të kontaktojnë me psikologun në shkollë ose duhet edhe mësimdhënësit? Në rend të parë, një psikolog duhet të kërkojnë ka mësimdhënësit që të merë silabusin e ti dhe të shohë se qëfar literatura duhet të spjegojnë gjatë gjysmë vjetorit të ardhshëm, për arsye se ndo njerë literatura nuk është e kapshëm për nxënësit nuk është e kapshme për nxënësit, dhe kjo bënd që të kenë ngecje në mësim. Një psikolog pas një kohë duhet të ishtë një test nxënësit dhe të shofë se ku kanë ngecje atona në mësimet, dhe duhet të konsultohet me mësim nxënësit që pastaj aji të arregulloj atë qështën ku kanë ngecje në mësime dhe të rikthejt në një farë forme. Kjo nuk kuptojnë që një psikolog duhet të ketë
kontakte ose konsultime me një mësimullat. E me qenë se ne mund të flasim edhe më gjërësisht në psikologi në përgjithësi sot, a me ndoni se të rinjt po lexojnë dhe po fitojnë diturit mjaftueshëm nga libra? Po, pavarësisht nga jo, unë do ndalem dhe do kategorizoj në dindarje se fëmijët ato nxënës apo student cilët janë punëtor dhe gjithmonë arrin punën e tyre, rezultatin e tregojnë në fund. Dhe ato nxënës apo student të cilët formalisht të them jo që nuk kanë aftësi, jo që nuk janë të aftë të menaxhojnë apo të mësojnë dhe të arrin një të ardhmëri më të përsosur, më luksoze, por gjithsesi nëse do të arrim të jemi më konstruktiv gjatë të lexuarit dhe të jemi në të imenjanojmë balafatime që do t'i hasim, pa dyshim se do të arrim edhe, do të kemi edhe suksese në të ardhmen. Pikërisht ajo që tashmë bota e teknologjisë është një fenomen, një trend, dhe të rinjt po janë shkalojnë libra duke mund që të marrin informacione shtes, informacione më të shpejta, më të sakta në përmjet internetit. Në ndërkohë, çfarë lëndë mësohet më konkretisht në fushën e psikologjisë? Lëndë të cilët studion në lëndën e psikologjisë është hyre në psikologji, aty do të thonë në vitë parë kjo është, definohet nocionet për shemë të shonë stresi, guximi, temperamenti, shumë çështje tjera, pastaj është psikologjia e moralit, teoria e edukimit, pastaj lëndë më bazë të psikologjisë se një student duhet të di, duhet të kuptoj janë statistika e psikologjisë, metodologjia jo eksperimentale, eksperimentale dhe psikometria, që këto bëjnë që dhe më thonë janë baza e psikologjisë për të vazhduar më të tje. Qëfar mendimi keni për teknologjinë? A po ndikon pozitivisht ose negativisht të këtë rinjët? Po, teknologjia ka edhe anën e ti pozitive dhe anën e ti negative. Anën e pozitive gjithkush mund të paramendoj se qëfar mund të jetë, po në kësha dashtë dalëm në anën negative, ku për shembol disa print të papërgjeshëm, fëmive të tyre japin smartfona, do më thonë, ju lejojnë të luajnë në kompjuter lojra me përmbajtje agresive, dhe këto fëmi, pastaj atë agresivitetin mund të shfaqin familje, shoqëri dhe shpesh ndodhë që të shfaqin edhe në për shkolla. Kjo është një, do më thonë, anën negative e teknologjisë që mund të ndodhë të fëmije. Po, mund të ndërlidhem në këtë, them se edhe jashtë zakonisht të rjetet sociale, si kurse mediat, filmat, seriale janë të jetë përhapura në vendin tonë, po edhe janë bërë shumë po të popularizuara dhe sidomos të këtë rinjt, kjo ndikon reflektivisht në mangësin apo dëmbëlimin e tyre. Marin mësime, ashtu si që shohin ato, veprojnë në mënyrat ato si të them në me keqardhje, si ato i edukojnë, jo prindërit e tyre, kjo mund sa do pak të jemi ne ato të cilët dhe të mund t'i menagjojmë dhe t'i menjanojmë, t'i largojmë, t'i neglizhojmë nga jeta jonë, nga e cila të themë konkretisht në qonë në humbje. Cili nga ju do të në tregon se kur më saksisht duhet që të vizitohet një psikolog? Për një psikolog duhet të vizitohet atëherë kur një person ka përjetuar trauma dhe pas kalimit të trauma, a i prapë mendon në lidhe me të, nuk i largon mendimet të ti. Kur largohet për shembull nga puna, kemi humbjen e një antarit të familjes, kur personi tjetër është i lidhur ngushtë me atë dhe ky fillon që largohet nga shtëpia, nga shoqëria, fillon të dehet me pije alkolike dhe kjo bën që ky person duhet të vizitoj, ky person duhet të vizitoj psikologun, në psikolog profesionalist dhe ta kaloj këtë etapë që të vazhdojë jetën e tij të mbështetshme. Të ndërlidhem sa do pak me përgjigjen e kolegut, edhe pse ishin të sakta,
Mirë po të them se çdo kush merr ndonjë të lidhem në çështjen e udhëhecisë apo një menaxher i ndonjë biznesi, mirë po fatkeqësisht ndodh që edhe të dështosh në të. Dhe ne si individ apo si menaxhues të atij kemi normalisht se kemi bërë edhe harxhime apo kemi dështuar në atë biznes, ndalemi dhe mendojmë gjithmonë se si ndodhi kjo, duke trilluar të kaluar, duke menduar se si erdha deri në falimin tim, dhe kjo bën që pa marr parasysh të konsultohet edhe me psikologu. Sidoqoftë, unë ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit tonë, ndërkohë që unë ju pres edhe herave të ardhme, kur ju do të keni ndonjë risi, ndonjë përparim nga ana juaj personale, individuale. Faleminderit edhe njëherë që ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit edhe për ju. Ndërkohë ne shkëputemi për pak çaste dhe rikthehemi përsëri në studio.